Të nderuar shikues, mirëmbrëma dhe mirë se vini në një pasqyrë tjetër sportive. Është sërish ditë e hënë, është sërish termini i zakonshëm dhe do të kemi gjatë 30 minutave të ardhshme me një bisedë e cila shpresoj të jetë e këndshme dhe ashtu siç mund të shihni edhe nga prapa via. Para lajmërimi është për një bisedë me trajnerin dhe njeriu numër 1, i cili thjesht bën gjithçka në klubin e basketbollit Çajir nga kryeqendra jon, klub ky i cili debutoi në Superligën e basketbollit të vendit tonë gjatë këtij edicioni me shumë sukses ia dal të mbijetoj fillimisht të shpresojmë që vitet të ardhshme pse jo edhe kombin shqiptar të vendit tonë ta përfaqësoj në kuadër të garave të play-offit. Pra do të flasim me Erkan Ramadanin në 30 minuta të ardhshme, trajner i klubit të basketbollit Çajir. Erkan, mirëmbrëma dhe mirë se erdhe në pasqyrën sportive. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjeta. Së fundmi kur ishim takuar ishte viti kaluar, nëse nuk gaboj, në momentin kur kishit siguruar plasmanin historik, do ta kishim quajtur për herë të parë në Superligën e basketbollit të vendin tonë. Kësaj kere përfundoi gara e Superligës, apo nuk është duke përfunduar edhe gara e play-offit nga një ranë, por edhe play-outit nga ana tjetër. Fillimisht dua kështu një rezime të shkurt, çfarë ka ndryshuar në 12 muajt e kaluar dhe si ka qenë eventualisht krahasimi në ligën e dytë dhe Superligë. Krahasimi, dallimet janë të mëdha, ka qenë një dallim i madh në aspektin e organizativ, në aspektin e ndeshjeve, në aspektin e rosterit, në aspektin financiar dhe në gjitha aspektet tjera, por mendoj se ja kemi arrit qëllimit. Fillimisht qëllimi jon ka qenë të jemi në Superligë edhe një vjet, ta mbrojmë atë mos të bim nga Superliga dhe këtij qëllimi ja kemi arritur. Si lojtar njëjtë e kam ditur se është tepër vështirë do të luash në Superligë, të luash me një ekip i cili të ka prur në Superligë. Premtimet të cilet i kemi bën ne si klub edhe unë si trener i kemi mbajt dhe pak a shumë nuk ka pas ndryshime të mëdha në roster, duke e marrë parasysh që Superliga lejon të ketë lojtar të huaj dhe atë e kemi shfrytzuar mendoj maksimalisht dhe ja kemi arritur qëllimin të mbijetojmë domethënë edhe si vjet në Superligë. Shpresoj se kjo punë jonja do të na vlerësohet dhe shpresoj se në të ardhmen do të kemi edhe ndeshje dhe do të kemi edhe suksese edhe më të mëdha, pse jo. Deri tash nëse nuk gaboj 27 sfida të zhvilluara gjitha bashkarisht edhe të play-off, edhe të play-outit, por edhe të fazës kryesore të garës dhe mund të themi një plasman apo bilanc paksa pozitiv me 10 fitore nga gjithsej 27 sfida. Tri prej tyre janë regjistruar në garën e play-outit, ku jeni të sigurt dhe në vendin e parë nga ato 4 ekipe, dhe nëse asgjë tjetër nuk rrezikohet dhe nuk u rrezikua thuajse në asnjë moment rënja nga Superliga sërish në atë ligë apo kategori të dytë, nëse mund ta quajmë ashtu. Po ne un personalisht e kisha vlerësuar si një vit të suksesshëm për klubin ton, për arsye se 10 fitore vitin e parë në Superligë me të vërtetë është një sukses i madh, duke marrë parasysh se edhe në rosterin ton do të thotë ka pas lojtarë të cilët herën e parë edhe e kanë shijuar Superligën, kanë pas edhe domethënë kanë pas minuta dhe e kanë treguar veten do të thotë në parket. Mendoj se e kemi siguru mbijetesën nga loja 2 do të thotë me ndeshjen me Kumanovën, cilën e kemi fituar në Kumanov. Kemi siguru mbijetesën dhe pastaj t'ju tregoj drejtën kam dhënë pak më tepër rast lojtarëve të cilët them ashtu kanë pas mundësi më pak të luajnë dhe për atë arsye nuk ka qenë asnjë më rëndësi rezultati se a fitojmë apo humbim. Kështu që kanë fituar të gjithë, domethënë, minutat për ta treguar veten, që të jemi sadopak ta dimë atë pasqyrë se me çfarë rosteri dhe çka do të jetë në të ardhmen, do të thotë çka do të jetë në çajër në të ardhmen. Edhe si një paraprgatitje eventuale për sezonin e ardhshëm, padyshim. Po. Veçanërisht këto sfida të fundit kur vetëm është ditur që skuadra me siguri do të luajë edhe sezonin e ardhshëm në Superligë. Po. Ju kam tregu edhe një vit për para, dhe qëllimi jon dihet, unë e potencoj prapë, qëllimi jon është lojtarë shqiptarë dhe lojtarë të rritë lujnë, dhe me thonë në Superligë, dhe këtë gjënë e do të vazhdojmë edhe në tardhmen, por vlen të potencojt se nuk duhet të formohet një lojt, ta them ashtu komfort zone, se e kemi thonë këto... Je shqiptarë dhe duhet luash. E kemi thonë këto dhe duhet pa tjetër të luash, por duhet t'japim maksimum, duhet nëzirim, detyra jonë është të nëzirim fëmi sa ma tepër, të punojmë si trener që të mri në atë nivel, kurse detyra e lojtarve, detyra e basketbolistëve shqiptarë është të tregojmë vetëm parket
Funde fundit basketi luhet për të fitu, funde fundit klubi është këtu për të mbetë në Super League, do të thotë normal qëllimet për të arritur qëllimet, kështu që ketë një mirëkuptim nga të dyja anët dhe normalisht që mendoj se në të ardhmen do të bëjmë edhe shumë gjëra edhe më të mira. Nëse kthehemi mbrapa aty diku në muajin shtator, nëse nuk gaboj ku ka nisur sezoni dhe tash ku jemi thuajse në muajin qershor apo gjysmën e dytë të muajit maj. Erhan Ramadani ka pritur një bilanc të këtill të ekipit dhe në mënyrë kaq komode të jetë skuadra e tij pjesëmarrës e sigurt stinorin e ardhshëm. Ka patur dron ndoshta eventualisht të mos bie nga Superliga apo ndoshta edhe ka shpresuar pak më shumë ç't jetë pse jo në mesin atyre 8 ekipeve që do të ishin plasuar në play-off. Të jemi sinqert, ju tregoj drejtën, nuk e kam prit këtë rezultat si vjet që e kemi bë. Fillimi ishte tepër një fillim i mirë, filluam me Kumanovën. Fitum me Kumanovën, jashtë fitum me Euronikelin, një ekip i cili ishte në top 500 e Superligës. Por pastaj disa gjëra ndryshuan normalisht dhe në klub mbizotronte, do me thonë, të lojtartë mbizotronte një dëshirë tepër e madhe që çdo njëri prej tyre të tregohet sa më tepër, që ato e kom kuptu. Por mos të harojmë të cegim se basketbolli është sport kolektiv, edhe në fund fiton kolektivi, jo individualiteti, ta kështë a thonë ashtu. Dhe pastaj ne pësuam disa ndryshime në aspekt rosterit, si me lojtarë vendorë, ashtu edhe me lojtarë të huaj, ku prapu këthujem, do tëtë, është te për vështirë, kur këthejesh nga 6-7 humbje me rend, dhe këthejesh me dëvërtet fuqishëm. Pjesën e dytë e tregum vetën me disa përforcimet të cilat i prunëm në klub, fitum Pelisterin e cila tashtë veshpojnë, finalist me MZTN, po, i fitum të gjithë konkurentët tonë mrenda jashtë, dhe disi hinëm në play-out me një bilans te për të mirë, dhe ishim në vend të parë. E kishme edhe një detyrë të vogël të fitojmë dhe dilojat e parat të cilën e bënëm dhe pastaj më ishte gjithka më letë dhe normal si që ceka dhe ma herët ju dha shansë të gjithve dhe nuk e kishme imperativ më fitorën, por veç e kishme të japim shansa ma te për trive dhe ta tregojmë vetën dhe ta kemi një pasqyrë pak më qartë për sezonin e ashtu. Nuk e di sa do dëshironi të ndalemi, por dua të ndalemi për një moment dhe eventualisht të shpresojmë që mos të përsëriten gjërat të këtilla. Penalizimi më i madh i mundshëm pa dyshim ai incident i cili as pak nuk duhej ndodh në sfidën kundër Avotniçkit. Po të ishte apo po të mos ishte, është një fjalë e urtë popullore, do të ishte gjithçka shumë më ndryshe, kam përshtypjen. Unë kisha dashur ta potencoj se, domethënë, pikën të cilën nuk e kemi fituar në atë ndeshje, na ka kushtuar me kup, do të thotë mbas rregullorës të federatës, pjesën e parë, domethënë gjatë 11 ndeshjeve të para, top 8-i merr pjesë në kup. Ne i kishmi 5 fitore, por për arsye se nuk e kemi marrë, domethënë pikën e humbjes me Rabotniçkin, vend neve në atë kup mori pjesë Kozhufi, cilën domethënë me të vërtetë na ka kushtuar tepër. Por edhe aspekti tjetër është se dihet se basketbolli dhe jo veç basketbolli, çdo sport luhet për publik. Dhe duke marrë parasysh çfarë publike kemi ne në Çajir, mund ta them ashtu, jemi ekipa më e shikueshme si në live stream, po ashtu edhe live do të thotë në sallë. Unë shumë jam i bindur se jo vetëm Pelisteri, po ne kemi pas shansa të mira ta fitojmë Kozhufin mrenda prej Kumanovës, nuk kishmi hub me siguri, Gostivarin e kishmi fitu me siguri, do të të kemi pas edhe ndeshe ku nga ka munguaj lojtari i gjasht, dhe kjo nga ka kushtu tepër, po shpresoj se gabimet të tila nuk do t'i përsëritim dhe do t'jemi pak më të përgjeshëm dhe të natë aspekt dhe do t'a tregojmë një kulturë sportive të na gjë që cilin une e pretendoj më t'i kohë, 6-7 vjetë. Të jam bjellë është të rinjëve, thjeshtë, basketbolistëve kërësish për jo dhe publiku të është të vështirë. Definitivisht do t'otë loja du të fitohet në teren dhe jo jashtë terenit, çdo brohoritje, çdo sen është e mirësarë dhe normal, publika e bandë vetën, po mështë ketë kësi loj incidente për arsye se ne nuk i rrim mas këtim vë incidenteve, dhe thotë ne jemi për basketbol, ne jemi në fush të fitojmë. Penalizimi ka qenë edhe shumë i madhë, me ndeshje jashtë parketi, me mbyllje thuajse të sezonit pa prezencën e publikut, dhe the shumë mirë, po që se kishe publikun apo atë basketbolist të gjashtë, shumë ndeshje do të ishin shumë më ndryshe në krasje me atë që kanë qenë gjatë këti sezonit. Musta them, po përqindje madhe do të ishte, ne do të ishim në Super League në play-off, ato une, musta them me binshmëri, po
vetë rezultatet të tregojnë ato. Dhe problemi tjetër është denime, do të kalkulime të federatës ku e kanë kalkulu 10 ndeshje, do të thonë komplet gjithë sezonat tjetë pa publik, denime në aspekt financiar ku kanë qenë tepër të mëdha, denime të klubit nga shteti që i pasojnë si rrjedhoi e këtij incidenti. Po organizimit po. Po organizimit dhe gjithë kjo na ka kushtuar neve dhe mendoj se është e rëndit më mos përsëriten këto punë dhe ta tregojmë veten me basketbol, me sport dhe me kulturë të cilën e kemi. Unë e kam thënë shpesh se ishte një incident i cili ndodhi ndoshta pak ditë nëse nuk gaboj pas incidentin që ndodhi me Shkupit dhe Shkëndisë në futboll, aty u përmirësua gjithçka dhe tashmë është atmosfera shumë e qetë, le shpresojmë që nga stinori atshëm edhe klubi basketbolli Çajër kur luajnë në shtëpi të ketë përkrahjen maksimale dhe kuptohet në frymën e fair play të eventualisht edhe nëse mposhtet në fund nga kundërshtarët të cilët nuk dëshirohen dhe nuk janë as të mirë se ardhur, kështu kushtimisht në thojza, ti zgjatë dora dhe ti urohet se jo fitoria. Po, do të thotë çdo herë në sport ka fitore dhe humbje, nuk mundesh çdo herë të fitosh. Edhe kur të humbësh duhet ta tregosh atë kisha me thënë atë klubi që është i madh klubi. Nuk ndodhi kështu Erkan të ndërpres edhe në finalen e basketbollit play-offit në Kosovë për fat të keq. Për fat të keq. Në Mitrovic ku ishte një atmosferë e cila vështirë se mund të përshkruhet. Unë ne kemi luajt basketbol dhe do më thonë edhe unë vet kam qenë pjesë e Superligës Kosovës si basketbolist. Edhe me të vërtetë mbetem i habitur nga këtë skena, për arsye se edhe përpara kur kemi luajt ka pas bile ka pas tifoz nga të dy klubet, po ka pas acarime, ka pas ajo është gjë normale në gjithë botën. Nga çmimet të ketë edhe tash në panelin në këtë shkallë me të vërtetë është e tepërt. Nuk e di çfarë masa, po me siguri se duhet të merren disa masa dhe duhet të shqiptohet kjo punë në Superligën e Kosovës. Por prap te ne, me qenë se ne jemi ekipa më e shikushme, do të thotë kemi publikën më të madhë, gjë që këtë ka potencu edhe kryetari federatës. Dhe vetë ishte prezent për fatë të keqë në atë sfidë. Ishte prezent dhe bënte video duke të reguar se salat janë përplot në mbushura. Mendoj se te ne nuk do të përsëriten më edhe ne kemi marrë disa masa, kemi bisedu dhe mendoj se në të ardhmen nuk do të lejojmë edhe ne, po do të jemi edhe më tepër suçel, edhe pse ishim suçel, do të thotë në aspekt me publikun. Një person në fakt ndoshta del në fund që bën gjithë këtë rëmujt në gjashtëm sjellën e futboll. Erkan, nuk dua edhe ta mendoj thjesht e para mendoj çfarë atmosfere do të kishte mundur të jetë në Çajër kundër MZ Skopjes. Gjithë. Do thonë sa do qoftë është një ekip i cili ka një nam të madh në basketbollin e vendit tonë, po thuajse edhe në suazat të basketbollit ballkanik dhe tash ja dalin një ose dy deri pesë persona, cilat u pamundsojnë ndoshta gjithë basketbolldashësve në komunën e Çajirit të përcjellin një sfidë në Çajir të klubit tonë, të komunës të Çajirit kundër një ekipi që them edhe një herë është deshtëm apo jo me përmasa thuaj se balkanike dhe më të mëdha. Po, fillimisht du ta potencoj që ndeshja me Rabotnishin ka qenë sala e stërn ngarkuar, e stërn mbushur. Ka mbetur edhe jashtë njerëz se nuk ka bërë, nuk ka pasur mundësi të cilët janë kthy, për atë arsye edhe klubi jon, udhëtia jon mendon në këtë moment edhe disa solucione mbrapa koshave se si të improvisojmë, domethënë tribina për vitin e ardhshëm. Normalisht që e gjithë Çajiri ka prit ndeshjen me MZT-n, kjo është fakt, edhe është për të na ardhur keq që kemi luajt pa publik në atë ndeshje, edhe do të thotë kemi qenë të penalizuar dhe s'kemi pas çfarë të bëjmë. Për atë arsye duhet të kemi kujdes kur ndodhin kësi gjana, mos të veprojmë me eufori momentale, se unë i fundit unë i kuptoj njerëzit pse e bëjnë këtë punë nga dashnia e madhe ndaj klubit, aty nuk ka për çfarë të bisedohet, po prap klubi ndëshkohet në atë aspekt, publiku ndëshkohet në atë aspekt. Gjithë faktikisht. Spektakël nuk do të ketë në atë aspekt, gjithë e presin, lojën me MZT-n e ti lumë pa publik mbrenda, fund e fundit e potencova prapë, gjithë shka lutë për publik, tjetër është të ketë full publik, tjetër është të luash pranë tribinave të zbrasta, do të nuk ke as motiv, nuk ke as shka të tregosh, për atë arsye mendoj që në të ardhmen nuk do të përsëriten këto dhe me siguri që në motë do të ketë edhe befasia dhe më të mira, do të jemi shumë më konkurent, shpresojnë ato dhe pse jo, dhe MZT dhe Rabotnishki nuk janë të pathyshëm. Mbaron dënimi me mbylljen e këtij sezoni? Po. Do të thonë prej sezonit të ardhshëm nis gjithçka prej zero sa i përket
prezencës publikut. Erhan, e the dhe vetë gjatë bisedës që në ligë të dytë, nëse nuk gaboj, nuk është e lejuar inkuadrimi basketbolistëve të huaj, në krasim me ate, në momentin kur ju dha mundësia të inkuadroheni në Super Ligë dhe të garoni, keni sjell, nëse nuk gaboj, 4 deri 5 basketbolistë amerikan dhe disa të tjerë, nëse nuk gaboj, 2 të tjerë bosnjak. Cila ka qenë përvoja, pozitive apo negative, si me ata basketbolista amerikan, gjithashtu dhe me bosnjakët, veçanërisht me amerikanët, duke ditur se shpesh në basketbolin e vendit tonë dhe në këto kufi afër nesh është një thik me dy teha. Sjell një basketbolist i cili ndoshta edhe mund të eksplodoj, por edhe mund të sjell shumë shpenzime, nëse mund të themi ashtu, kotin në fund. Po tash eksperjenca është e madhe, me të vërtetë, dhe jemi mësuar nga gabimet të cilat i kemi bërë, edhe pse në si vjet do të thotë vlen të ceket se ekipa jonë është ajo ekip që i kemi qelluar transferimet, nëse ashtu ta në jargonin e basketbollit përdoret fjala ruki lojtar, ruki debutues, debitues të cilët vijnë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por jashtë do të thotë ne e shohim si simpatizant, e shohim vetëm atë pjesën brenda që me të vërtetë Franklini, Jusufi kanë qenë lojtarë të mirë, por me të vërtetë do të thonë ne si klub kemi përjetuar shumë telashe jashtë sallës, do të thotë edhe për atë arsye pak a shumë jemi të vetëdijshëm, do të thotë edhe kemi pak përvojë tash në të ardhmen se çfarë duhet të bëhet. Me ardhjën e Mustafićës edhe Tutovićit ka ndryshuar gjithçka. Basketbollist bosnjak. Po, ka ndryshuar gjithçka, por arsye se pak a shumë mentaliteti është i njëjtë. Ish Jugosllavi, kemi jetuar edhe ne dhe din se ku kanë ardhur edhe me ardhjën e tyre, po edhe Davel Robi, cilën e kemi pruar nga Davel Robi vlen të potencohet se ka qenë një lojtar i cili ka luajt në top ligat e Evropës, ka luajt në ligën e parë të Izraelit, ka luajt në ligën e parë të Portugalisë, në ligën e parë të Çekisë, edhe në ato ekipat më të forta. Edhe pak a shumë e kemi një pasqyrë pak më të qartë, edhe dim në të ardhmen se çfarë duhet të bëhet normalisht. Për këtë gjë, punë primare është financa dhe buxheti. Po si me ndohet për sezonin arqëm, eventualisht të vazhdohet, të testohet, të provohet edhe ndonjë Amerikan tjetër, të vazhdohet me këta dy basketbolistë bosnjak të cilët i përmendat, apo eventualisht edhe të ketë risit të tjera, ndonë nëse është akoma shumë herët pasi keni edhe për të zhvilluar sfidën e fundit kampionale, më pas ndoshta edhe pushimet dhe tani aty nga gushti eventualisht të fillohet të bëhet rosteri. Po ne veçmë nesër e mbarojmë kampionatin, do të thotë nesër është e paraparë ndeshja e fundit me FMP-n. Por si do që tjetë, çdo ekip që është serios dhe që ka plane për në të ardhmen, do të duhet të fillojnë veçmë me bisedime dhe me pregaditjen e rosterit. Unë personalisht si trener kam bisedu do të me Mustafićën edhe me Robin, ato janë të gatshëm të jenë pjesë e ekipit tonë. Nëse nuk apoj të ndërpres, këta dy basketbolistë prej të cilve jeni më të knaqur nga të huajt. Po, do të këto dy pak që kanë kaluar në fojza provimin. Kanë pruni frim tre, kanë pruni frim profesionalizmi, kanë qenë me të vërtetë si, mos ta them ashtu si idol, po për lojtar ton tri, do të thotë, janë bërë shembull dhe kanë tregu se si duhet, do të thotë, një basketbolist profesional, si duhet të veproj, si duhet të luaj, si duhet të jetoj dhe gjithçka tjetër. Dhe mendoj se kanë qenë edhe përjetimve meritorve që kemi mbri këtë rezultat dhe kemi mbjetu në ligë. Për atë arsye edhe kam pa të arsyeshme shumë që edhe në mot do të t'i kemi në roster. Dhe gjithçka do të pastaj në bas të asaj se në bas këtimve dyve të mbushet edhe rosteri me lojtarë tjerë të huaj. Që shpresoj se fillimisht edhe nuk është e nevojshme t'i kemi 4, mendoj se edhe me 3 do t'ishte okej dhe ma tepër t'japim, do me thonë, vend pjesës parë lojtarëve vendorë të kenë minutash më të madhe. Po basketbolistët që rjedhin nga akademia dhe që u dha mundësia si vjetë për herë të parë të jenë edhe ata debutues në Super League, sa jeni eventualisht të knaqur, kanë mundur më shumë, është dashur të bëjnë më shumë eventualisht? Gjithmonë është e vështirë padyshim, shumë ka krahasim dhe dallim shumë të madh mes ligës dytë dhe Superligës në basketboll, jo vetëm në vendin ton, kudo qoftë. Padyshim, do gjithmonë mundet më tepër, gjithmonë, do thotë a është dhënë maksimumi, mendoj se është dhënë maksimumi. Lojtarët tonë, cilët i kemi, domethënë, nga viti kaluar,
unë si trener, shumicën prej tyre e kam vlerësu dhe i kom dhonë do të thotë minutazhin e ndoshta edhe sipas mendimit tim minutazhet më tepër se sa që kanë se e kanë merituar. Jam i kënaqur nga do të them performanca e tyre, por a duhet të ndalet këtu? Jo, nuk duhet të ndalet këtu. Neve na pret një sezon tjetër ku qëllimi jon si klub do të jetë pjesëmarrja në play-off. Do të thotë performanca e tyre duhet të jetë në rritje, do të thotë duhet ta kuptojnë gjë që mendoj se veçmo janë të vetëdijshëm në atë aspekt me ardhen e këtyre dy lojtarëve, kanë ndryshuar gjërat pozitivisht edhe ato. Dhe mendoj se edhe në të ardhmen do të bëjmë shumë gjëra të mira, pse jo, por të vetëdijsohemi, të punojmë më tepër dhe të japim maksimumin në teren, për arsye se vetëm ajo na bën neve që të kenë besimin te une, po edhe ta kenë besimin edhe te publiku, edhe te gjithkush që të jemi, domethënë, të jemi mirënjohës ndërsjell, do thotë, si basketbollistë, si trener. Po gjeneratat më të reja, U18 dhe më post të shohim me kohë pas kohë si në faqen tuaj zyrtare në rrjetet sociale, por edhe nga jo që bisedojmë që ka rezultate të mira dhe ka talente të cilët eventualisht në të ardhmen mund të jenë bartës të luajës. Si të klubit basketbollit Çajër, por pse edhe klubeve tjera nga vendi jon. Më ngjon fakti se ne çdo ditë numri i basketbollistëve të cilët janë në klubin ton rritet, do të thotë interesimi rritet. Kjo është një gjë që na bën neve të krenohemi me punën që kemi bë. U18 gjenerata si vjet, do të thotë prap jemi ndalë në 8 më të mirë të Maqedonisë. U12 që kishme shansën e mirë shumë që të jemi në Final Four, për fat të keq lojën e fundit në shtëpi kemi humbur, gjë që nuk është edhe rezultati keq. Një gjë du të apeloj për këtu, do të thotë po, klubi basketbolit Çajër është klub i cili ka për qëllim avancimin dhe promovimin e lojtarëve shqiptar, por qasja e lojtarëve du të jetë pak më ndryshe, për arsye se këtu lypët edhe punë, por lypët edhe rezultat fund e fundit. Në qëse klubi ka qëllime që të jetë në Super League, që tjetë në play-off, atëre me të vërtet duhet me ardhë në shpreje mo kvaliteti, se mo kam baru mo abeti promovim, kemi ardhë dikun ku duhet bojmë realizim gjërat të mdoja. Për atë arsye... Nëse edhe ti shumë e vështirë të ardhme. Po, për atë arsye, unë e sho prap do të ketë, do të në bas planit të cilet e kam une, për në mod prap do të ketë dy vendet të lira për lojtar tri, flasë për lojtar shkollave U18, U16, zakonisht e ne ka qenë ashtu një të rritë dy veta, kanë qenë roster, edhe ajo do të vazhdojnë, por mua ajo personalisht si trener nuk më knaqë, unë kam dëshirë që mës tjetë lojtarit 11-12, po dhe tjetë lojtarit cili do t'i merë 5 minuta 10, fillimisht, pse jo edhe më tepër nëse e meriton, dhe të regojmë që edhe tenan që e luët basket, dhe të regojmë se edhe ne kemi bo punë, dhe qëllimi jonë kryesor është me nxjerrë lojtarë basketbollistë shqiptarë nga vendi jonë ku jetojmë. Kjo është fakt padyshim edhe motivi kryesor për të cilin punoni. Erkan, basketbolli nuk është futboll, e dim të gjithë, por basketbolli nuk është edhe sport prej atyre individualeve ku nevojiten financa pak më të vogla në krahasim me sportet kolektive. Sa është e vështirë arritja deri te financat, e kemi folur edhe në vitet e kaluara, ta flasim hajde edhe këtu në këtë emision dhe në këtë rast. E dim një sistem që të vaucherit që është ndikmese e madhe, por që është e sigur që vetëm atë thjesht është e pamundën të ekziston një klubi basketbolit i cili më tënë tjetë antar i sigur të Superligës dhe pse jo dhe të plasohet në playoff. Pre nga finansat, si finansat, sa është e vështira, apo eventualisht ndoshta dhe e lehtë, ndonë se nuk është as pak e lehtë. Mu më vjen turp dhe të bisedoj mu për financa, për arsye se përgjigja e kësaj pyetjes dihet, dhe të vazhdojnë ajo e vjetra, dhe të është te për vështirë, por ne disi jemi mësu me atë vështirë. Une e kësha shfridzu rastin të apotencoj, dhe më thënë, sistemi vaucherave, vlerësimi ka qenë misterios, dhe të ka qenë vlerësim te për i kesh në pikpamjen tonë, për arsye se jemi vlerësu, une personalisht do të them edhe me cifra, vjetë kër kemi qenë pjesëmarës vetëm në ligën e dytë, kemi marë dikun, jo dikun, po saksisht 2 milion denar, par vjetë, flasë, vjetë jemi bo shampion do të të ligën e dytë, edhe do me thonë një gjysëm sezon ke marë pjesë në ligë të parë, dhe si vjetë kemi marë veç 2.1 milion denar, që do të të 100.000 denar,
thanë shkurt, nuk ja vlen bara Qiran, me të vërtet është tepër pak për një klub, edhe sukseset janë shifrë, evidente. Edhe këtu boj apel deri te, dhe me thonë, institucioni përkas... Erkan, mos... vetëm të ndërpresë, pasi edhe kam punuar pak a shumë në punën e vouchereve, është faji math shumë të agencioni për të gjithë dhe sport, por para se gjithasht është faji edhe në federatat përkace. Ato e bëjnë vlerësimin e klubeve dhe ato dërgojnë ranglistën në agencionin për të gjithë dhe sport, dhe më pas agencionin në bas të atyre vlerësimeve të federatës i ndalë mjetet. Si vjetë, federata e basketbolit ka qenë transparent me vlerësimin e pikëve, gjo që me ndoj edhe përshëndesë... Rangimi ka qeni juaj në nivel, ashtu si që është dashur? Në nivel, por po klubet... pastaj ka ndryshu diçka dhe tot në atë aspekt, dhe ne jemi barazu, po mund të them edhe lirisht që kemi marrë shumë ma pak edhe nga disa klubet të cilët ndoshta... Matulta, dhe ndoshta... Kemi qenë në rangim më lartë në rangim bas federatës basketbolit? Po. Po, në basë pikëve... I madhur me kam shkuajtur edhe në përjetët sociale që absolutitet shumë i madhë është një kampion i futbolit Shkupit merë voucher më dobët se sa hajde më zetin po e largojmë, por edhe se TFT-ja në basketbol. Kur e dim të gjithë dhe thash pak minuta më parë që basketbolit dhe futbolit është një dalim shumë i madhë. Dhe thonë kampion i futbolit ka marë më pak voucher se sa TFT-ja që nuk e di nëse ka qenë finalista apo jo e vitit kaluar në play-off. Që gjërat me ndoj unë personalisht, që gjërat ndryshojnë vetëm në atë rast kur ndryshon sistemi voucherit, për arsye se... Edhe realizimi më pas është një problem tjetër shumë i madh. Problem e ndë më i madh. Mendoj se ka pas një propozim shumë të mirë që voucherat të realizon nga institucionet shtetërore, gjë që kishte me qenë edhe shumë më mirë. Por edhe gjatë vlerësimit, unë mendoj se vlerësimit duhet të bëhet në aspektin e njerëzve kompetent të cilet janë në për federata. Po dhe të ketë në komisionin i cili vlerësan më pas. Po për të ketë njerëzit kompetent, ndoshta edhe ato nuk janë kompetent, dhe për atë arsye edhe vimterit e kjo huti, vimterit e kjo... do me thonë, laramani të kësha qujtë ashtu të financave. Standarde dyfishta dhe. Po, prapë se prapë, mendimi jenë personal është du t'ipët një minimum i, do me thonë, në qofë se shembul e kësha marë, në qofë se qajirit i duhen dikun 100.000 euro ose 6 milion denar për mbjetes, duhet një përqindje 50 ose ma te për përqind, që të mblohet nga voucheri dhe normalisht që tjerat me sponsorime dhe me gjërat tjerat të mbulohen, kurse ne nuk kemi as afra atyve shifrave, por për fat të mirë, ne si vjetë jemi gjindur shumë mirë dhe kemi arrit të mbulohem të gjitha birat, dhe kemi mbjetu në Super League. Le shpresojmë realizimin sa më shpejt të voucherit nëse nuk është realizu, dhe atë herë vitin arshëm të ketë një voucher edhe më të mirë, marë parasysh faktin që edhe ta përmbyllë një kampionatin në Super League edhe për sezonin arshëm. Erkan, edhe 2 minuta dhe në fund, për fund, sa imit knaqërë nga kjo edicion dhe qëfar eventualisht mund të pritet nga klubi basketbolit Qajir për sinorin arshëm, pse jo të atakohet edhe një vend në playoff e më pas aty, dy fitore dhe mund të qojnë, ndoshta edhe mes 4 ekipe më të mira në vendin tonë. E potencova dhe ma herë se jam tepër i kënaqur nga rezultatet të cilet i kemi arritë si vjetë. Për në mod, do të shpresoj se jemi mësu nga gabimet që i kemi bo ma herët, dhe mendoj se shumë pak në duhet tani, shumë pak pun në duhet për të arritë atë edhe si qëllim të cilin e kemi dhe si kryesi dhe si klub, e kemi qëllim që t'jemi në playoff në mod. Edhe mendoj se nuk në avë nevojitet e bugjet te për mëj masa që bugjetin që kemi pas si vjetë, por vetëm se nuk duhet të përsërit e nga gabimet të cilët këtu edhe i pranojmë si klub, edhe unë si trener i pranojmë se i kemi bo disa gabime trashanike, edhe mendoj se nëse nuk i përsërit me ato gabimet, mendoj se në mod do të kete befasia më të mëja, shpresojnë ato, edhe mendoj se do t'jemi nëse shkojnë gjërat ashtu si që e kemi planifikuar, do t'jemi gjithsesi në Super League, dhe pastaj pse jo, ritmi do të të ingritjes një ekipit është hapë mbas hapi, do të ne si vjetë do të apretetojmë atë, mbas 2-3 vjetëve plani është të atakojmë kupën fillimisht, pasaj pse edhe jo kampionatin, por shpresojmë se gjërat do shkojnë ashtu si duhet dhe do të arrim këtë qëllim.
Shpresojmë edhe ne Erhan, fillimisht shpresojmë në fitore eventuale të juaj nesër, pushime të këndshme edhe më pas edhe eventualisht të sezon të ardhshëm të suksesshëm në Superligë. Faleminderit shumë. Ju faleminderit ndërkohë të nderuar shikues edhe ju për durimin që kishit të na ndiqni bashkë ne në këto 30 minuta të kësaj pasqyre sportive për sonte, me pasqyrën e re sportive takohemi të hënën e ardhshme. Deri atëherë mirëmbëjtje.